Për krajën për Ramush Haradinajn e shprehën edhe në trenat e hegurudhave zvicrane. Me që këtë mjetë transporti nuk mundën të asjelin në Kosovë, një grupi i mërgjimtarëve nga Zvicra, kandidatit për president të Kosovës i sëllë një autobus për nevojat e fushatës elektorale. Se duan Ramush Haradinajn president, këta 150 bashkadetar e thonë edhe përmes këti flamurit të vendosur si për veturave, me të cilat kaluan rreth 2000 km rrugë. Por kjo nuk është vetëm adhuratë. Gurbeqarët në pikë kalimin kufitar me Shqipërinë të dielën e vendosën edhe figurën e Skënderbeut, të cilët ja improvisuan një vend. Me vjeti e këmë prunëse, originatu. Për emrin e njeriu që po e krahasojnë me këtë figurë historike, vendosën të harxhojnë edhe pak para për reklamim. Kandidati për president, megjithatë, nuk erdhi t'i takoj, por në vend të tij, nën kryetarit të partisë Pal Lekajt, i premtohet edhe diçka tjetër. 50 autobusa janë në dispozicion, kushdo marr pa parë ka marrën këton. Në fakt, bashkëdhëtarët thonë se me anë të kompanive të tyre do të investojnë në Kosovë, por vetëm nëse AK-ja e merë pushtetin. Investimet si ka i bojmë në Zvicër, me x 10 miliona, po kemë se marrë mi bojmë shtu. Për këtë, ish ministri i infrastrukturës është falëndërues, derisa shtonë se ky peshqesh ka një kuptim. I shërben edhe një mesajit qarë që diaspora nuk është ashtu si që po flitet, që është vetëm me Albinin, por është me aliancën për ardhmërinë e Kosovës. Me kushërin që i ardhën nga Zvicra, mburët edhe ministri në detyrë i arsimit Ram Likaj. Ky është një donacion shumë i vogël në raport me donacionet dhe me kontributin që ka dhënë diaspora. Pas fjalëve miradije të dy anshme, këta hynë brenda autobusit për ta provuar. Megjithatë, nisja nuk u shkoi bashmir. Gërvishja një veture skaj autobusit nuk është se u pa si problem. Me gjithë këtë, edhe kjo sfide simpatizanteve të AK-s kaloi me sukses dhe këta u nisën për në selinë e partisë.